Jam rikthyer në studio, tani do të flasim për një temë që ka të bëjë me fetë. Ditëve të fundit në vendin tonë kanë qëndruar përfaqësues të Komisionit të Venedigut, të cilët kanë zhvilluar takime me zyrtarët e qeverisë, me përfaqësues të bashkive fetare, për të folur pikërisht për trajtimin e tyre në Kosovë. Si ditëve të fundit mungon një ligj për fetë që është kërkuar nga komunitetet fetare në Kosovë. Ne sot e kemi ftuar në studio nga Bashkia Islame, këshilltarin në kryesinë e kësaj bashkie, që është edhe bashkia më e madhe fetare në vend vetat Saidin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Te këtyre ditëve ne kemi parë njoftimet për vizitën e Komisionit Venedigut në qeveri me përsëritjes të Ministrisë së Drejtësisë që edhe merren me çështjet e ligjeve më tepër në këtë rast, e natyrisht edhe me përsëritjes të Bashkisë Islame. Në fakt, nga të gjitha këto takime që janë më shumë të karakterit konsultativ, çfarë ka rezultuar nga kjo vizitë? Është vërtet e madhe se gjatë javës kaluar kemi pas Komisionin e Venedikut që ka vizituar Kosovën dhe është takuar me krerët e institucioneve tona qeveritare, si dhe me krerët e komuniteteve fetare në Kosovë. Kemi pas rastin të takojmë edhe me ata për të shqyrtuar draft ligjin për bashkësitë fetare, si kur e dini që nga pas lufta e këtej, të gjitha legislacionet e Kosovës nuk kanë arritur që të bëjnë një draft ligj ose të bëjnë një ligj për të qartësuar statusin juridik të bashkisë fetare. Pikërisht dhe me ftesë të kryesuesit të BE-s zyrës së Kosovës në Kosovë, zotit Zhbogar, ka ardhur Komisioni i Venedikut për të takuar me krerët për të parë propozimet, vërejtjet, sugjerimet e krerëve të komuniteteve në lidhje me draft ligjin. Kemi pasur një takim shumë konstruktiv me të, kemi ngritur shqetësime tona lidhe me ligjin dhe besoj se në mars të këtë viti edhe komisariati i Komisionit të Venedikut do të ketë takimin e radhës dhe do të sugjeroj ose do të i propozoj edhe kryes është fjala qeveritarëve të Kosovës për të esur dhe për të proceduar me draft ligjin mbi bashkësitë fetare. Ka shumë ligje tjera që mund t'jenë ose që i mungojnë Kosovës ose që mund t'jenë problematika ashtu siç janë aktualisht, por pikërisht Komisioni i Venedikut vjen për këtë ligj. Në fakt, më herët ne kemi dëgjuar edhe apele që janë bërë ndaj Komisionit Venedikut që të marrë pjesë në reformën zgjedhore, një çështje tjetër në krahasim me fetë. Si erdhi te ky interesim i Komisionit Venedikut? Është shumë interesante se Komisioni i Venedikut do thotë mungesë të njohjes së Kosovës edhe nga pesë shtete tjera të BE-s ka ardhur me ftesën e zotit Zhbogar. Hera e fundit që kanë vizituar ato Kosovën ka qenë para shpallës e Kosovës, para 2008, ka qenë gjithsesi në vitin 2007, me ftesë atëherë të UNMIK-ut, të tani me ftesë të zyrës së BE-s në Kosovë. Çështja e bashkisë fetare dhe mungesa e ligjit që qartëson pozicionin juridik të bashkisë fetare do thotë rënkon mbi supet e gjitha bashkësive, në veçantim mbi supet e Bashkisë Islame të Kosovës, e cila është nga bashkësitë më të mëdha fetare në vend. Në mungesë të këtij ligji është vështirësuar qartë dhe shumë puna dhe funksionimi gjitha bashkësive, në veçantit Bashkisë Islame të Kosovës. Prandaj, edhe në takimet e shumëta që kemi pasë, qoftë edhe me ambasadorët, qoftë me qeveritarët, me parlamentarët tonë, gjithmonë kemi insistuar që të gjetet një zgjidhje që qartëson edhe pozitën juridike të bashkisë fetare, që qartësojnë marrëdhëniet e bashkisë fetare me shtetin, me institucionet vendore, si dhe me institucionet tjera jashtë vendit. Kjo ka qenë edhe një shqetësim tjetër që është ngritur edhe në takimin e muftijut gjatë vizitës e tij në Bruksel, në takimin e tij me zotin Pierre Mirel, edhe në bazë të këtyre takimeve që kemi pas vazhdimisht me edhe me ndërkombëtarët edhe nga miqtë e ta ndërkombëtar, ka ardhur edhe deri te vizita e Komisionit të Venedikut, që ne vlerësojmë lart punën e tyre dhe mendimin e tyre në lidhje me zgjidhjen e kësaj çështje. Në mungesë të ligjit, çfarë statusi ka aktualisht Bashkia Islame, pra si funksionon? Po, është shumë e palogjikshme, do thotë që nga 15 vite e këtej që nga pas lufta që bashkitë fetare të mos kenë ligj. Në ndërkohë që kanë pas gjithmonë ligje dhe kanë qenë të trajtuara mirë edhe nga gjitha shtetet, po them, kushtimisht. Mirpo po përmendën një nga problemet shumë të thjeshta, për shembull, në mungesë këtij ligji ne kemi paguar gjitha bashkitë fetare pa dallim. Ne kemi paguar për shembull rrymën ose energjinë elektrike, ujin dhe shërbimet tjera komunale si me tarif biznesi që ka qenë shumë e padrejtë për ne dhe ka qenë shumë e vështirë nga se edhe puna dhe funksionimi i bashkisë fetare në Kosovë është kompani. Do thotë nuk janë kompani, nuk janë fitimprurëse, nuk janë, përveç asaj do thotë
мбахет, адам мир мбахет нга волнет и бесимтарве. Дотан мбахет мби базен е донасионе волнетаре ту бесимтарве. Таш се еште мундр че дату донасионе прап ту трајтон осет пагуот чофте енергија ме тариф бизнесе, пошем пр кандиле теминарве не пр джаминет пагуој ме тариф бизнесе, кјо është ние падрејт е маве че еш бër таше 15 вите. Gjitha bashkësia fetare pa dallim. Nuk është se keni pas ndonjë lehtësim në këtë pikpamje të tyre të pagesës. Asnjëherë. Përkundrazi, kjo ka vështirësuar funksionimin e bashkësive, përveç asaj edhe punonësit fetar dhe shërbëjësit fetar, të cilës do bashkësi fetare janë mohuar shumë të drejta elementare sa i përket edhe sigurimeve shëndetësore, sigurimeve pensionale të tjera. Ka pamundësuar në mas të madhe funksionimin e normal të gjitha bashkësive. Ky interesimi Komisionit Venedikut, duke se edhe ju inkurajon në ju si bashkësi islame, por edhe komunitetet tjera fetare, këta bashkësit që i përfaqësojnë ata për hartimin sa më shpejt ligjin. Në fakt, keni diçka të projektuar si ndonjë model se si mund të dukej ky? Ne kemi marrë edhe kemi studiuar gati parafërsisht të gjitha modelet ose të gjitha ligjet e bashkësive fetare. Edhe në shtetet evropiane, mirë po edhe shtetet përreth, edhe shtetet rajonare. Kemi propozuar për shembë në ligjën e Austrisë, kemi propozuar atë të Kroacisë, se sa bukur edhe sa mirë kanë zgjidhur problemin e çështjeve dhe statusin e bashkive fetare. I kemi propozuar, mirë po, sikur në legjislacionet e kaluara, sikur kemi hasur në vesh të shurdhur, mirë po, falë zotit që edhe bashkia ndërkombëtare na ka ndihmuar në këtë drejtim, do thotë që ta adresojmë edhe këtë qështë edhe këtë problem të pas gjithë dhe dhe në më tani. A nëse hynë në rrugën e hartimit, miratimit, ju ato draftit i keni të gashmi idejt, propozime, se sigurisht do të përfshieni në hartimit? Besoj që po, besoj që pastaj edhe në legislacionin arshëm, do të konsultohemi për draft ligjën edhe të shohëm që qështë ajo me e mira dhe për bashkësit vetarët gjitha. Sigur e dini, do të historikë ju bashkësit vetarë në Kosovë, tradita e bashkësit vetarë në Kosovë është një tradite lashtë, që s'ka nevoj tash në të regjistrohemi, se nuk jemi nga sot, ose nuk jemi nga dje. Jemi me sheku i këtu. Gjitha bashkësit vetare kanë bashkjetuar në frymë të tolerancës dhe mirë kuptimit, edhe ashtu do vazhdojmë. Mirë po, që tani tek tash rishtas të regjistrohemi, sikur nuk është shumë e përshtatshme për gjitha bashkësit, së do mas ato tradicionale, se përflasim për fe tradicionale, që janë fe monoteiste, që besojnë një zëtë. Një nga problemet kryesore edhe për bashkësi fetare është çështja e financimit. Në fakt, do të kërkoni ju si bashkësi islame që shteti të garantojë edhe një financim për aktivitetet apo nevojat? Ne vazhdimisht kemi kërkuar, nga shteti që të financojnë edhe bashkësi fetare, nga që nuk do të ishte ndonjë problem për buxhetin e shtetit, sikur të ndajë një buxhet për bashkësi fetare në mënyrë proporcionale të ndahen ato për gjitha bashkësit. Nga se bashkësit vetare kanë nevoja, ju si kur e dini, bashkësit vetare kanë shkollat e tyre, kanë fakultetet, institucionet arsimore, hullumtuse, kanë institucionet humanitare, përveç e saj kanë edhe objekte që janë objekte monumentale, si kur janë gjamit e vjetra të shekullit 15, 16, ose kishat e vjetra shekullit 14, e kështu. Bashkësit vetare rëndojnë këtë problem, do thot, me mirëbajtjen e monumenteve historike. Besoj që kjo do të ishte një lesim shumë i madhë për gjitha bashkësit edhe është një e drejt nga se po ndihmojmë ne jemi të këti vende edhe jemi këti shteti. Dhe nga anë tjetër, do të qarëzon dhe ligje dhe aspekt në transparentës financiarë të bashkësit islamë, donacionë, ndryshme, se të shfolër edhe për këtë vazhdimisht se sa ka transparentës, sa ditë nga vinë donacionët për qëfarë syjet e tira. Do të përshirë dhe kjo gjërë në lisë? Gjithësësi se po, ne në kadrë të bashkësive, në kadrë të bashkësit islamë të Kosovë, është dhe gjë është transparentë edhe kemi shumë organet që janë bikëshyrë se kemi kryesinë e bashkësisë, kemi komisionin e, kemi kuvendet e bashkësisë edhe komisionet për kase që mirë me këto ullësira dhe për gjitha e në to. Në gjdo vend, gjdo institucion, është normale që me një bashkësi ka që të madhe, që nëmëron bëj 1500 ose afer 2000 punëtor, që të ketë edhe patë knarësi, o të ketë edhe mendime ndryshme, që shumë është normale dhe kjo indimon edhe proceset indimon edhe demokratizimit vendet dhe demokratizimit vetë institucionit, besoj. Me që të kjo është mërësi pra që bashkësi është e gashme që të ti është përfshirë në mendje dhe... Ne kemi qenë shumë pro dhe kemi mengurën, do të kemi kërkuar nga qeveritarët që kjo të trajtote dhe të zgjidhe njëre për gjithmonë. Një problem tjetër që ka qenë edhe që kemi ngritur bashkë me Komisionën e Venedikut edhe kemi ngritur edhe maheret edhe me Komisionën ndryshme, me delegacionën ndryshme, ka qenë ligji që ka të bëj me regjistrimin e bashkësive të reja fetare.
në rish përmendu se njifën pesh bashkësit tradicionale të Kosovës, që është bashkësia është feja islame, katolike, ortodokse, protestante dhe ajo ebreje. Mirë po, të regjistrimi i ri i komuniteteve të reja në të ardhmen, kemi kërkuar që është një projekt propozim do të që ka qenë që me 50 vete të regjistruat një bashkësi fetare që për neve të tarish ka qenë e papranuar. Një kriterë shumë i lehtë që mund ta bëjë gjithkur 50 vete? Po, vetëm dikush me familje bën një bashkësi fetare, pastaj është kjo ka qenë ajo pika që ne më shumë të kemi, besoj edhe bashkësi tjera fetare kanë në takimet e tyre që kanë pasur me komisionin e Venedikut, e kanë ngritur këtë çështje, do thotë që mos pranohet. Ne kemi kërkuar që pragu minimal të jetë 5.000 antar për mundësinë e regjistrimit të një bashkësie fetare, duke pas parasysh gjithmonë traditën dhe historikun e popullit të Kosovës. Vjen të shohim sa do të merret kjo parasysh, kjo çështja e hapjes së diskutimit për ligjin për bashkësitë fetare vjen në një moment interesant. Ka debate çulla që lidhen me fetë. Dy doja së pari të ndalemi te një ligj që ka shkaktuar shumë reagime. Në fakt është projekt ligjë dhe metodi se e nësë është bërë listë, është miratuar vetëm parim, tani do miratohet në leximin e dytë nëse e votojnë deputetet për zhurmat, ku ndër të tjera me pak fjalë, me pak rreshta, po preken e bashkësit fetare, objekt fetare që si pas asaj që shkruar në ligjë janë burim eventual i zhurma dhe kjo ka të dhe reagimin të uajve. Shumë është interesantë se ligje me zhurmë ka sjellë shumë zhurmë. Që gjithsesi se synohet, do thot e kundërta e saj, jo zhurmë. Zotin e Kur'anën e ti të famlartë, në fjallën e partë të ti, gjithmonë kër i është drejtuar njerëzimit, fjallë e partë që i është drejtuar njerëzimit, ka qenë lezo. Dikush do të mund thonë të athua pëse nuk ka thënë beso, ose lutë, ose falë, mirë po ka zhjetë fjallën lezo. Dhe që lezimi nuk ka alternativë në fejë. Së pari duhet të lezojmë, edhe së fundit duhet të lezojmë, e pas taj në qofë se dikush beson, në qofë se nuk beson, është e drejtë e ti, mirë po lezimi është i pa alternativë. Për fatë keqë, ndoshtë edhe medjat në këtë rast nuk për bëjsi si kritikë, po ndoshtë edhe medjat i kanë dhënë, pak sikur i kanë dhënë gaz kësaj këti zjarët të debat. Po medjat e rjetët sociale, përse e kanë edhe rjetët sociale, sikur pëndalot e zani, sikur e kanë fut minaren atje me x-e me ashtu, diçka, po. Ai që lezon ligjën dhe ata që e kanë lezuar ligjën do të gjenë se vetëm në dy vende, në 80 faqet e ligjit, janë përmendur objektet fetare. Për hetë parë, kër janë përmendur objektet fetare, janë përmendur në mënyrë që objektet fetare të mbrohen nga zhurma e jashtme, që ka qenë edhe një kërkesë e jona, gjithmonë që se kemi xhami në cilat njerëzit edhe besimtarët falen, e që nga zhurma e jashtme që ata kohën, nuk mund të ushtrojnë edhe detyrën edhe rritet e tyre fetare. Në vendin tjetër, që ka qenë, do thot edhe si shkak i refuzimit tonë edhe ndoshtë edhe nxitësit gjithë këtyre debateve, ka qenë që objektet fetare janë trajtuar si burimi zhurmës, që për neve është i papranueshme, se objektet fetare si të tila nuk janë burimi zhurmë. Mund tjetë aktivitetin njeriutaj që shkakton zhurmë, në po objektet si të tila nuk janë. Po fundi është edhe më mjë se si u ka pligji, objekti zbënë, objekti zhurmë. Objekti nuk bënë zhurmë, për kërështë. Edhe ne kemi kërkuar që edhe në takimin që kemi pasë edhe me Ministrin Gashi, edhe sot do kemi edhe një takim e komisionin për pjulltari që është në krye me Najt Hasani me deputetet, që të shqyrtojmë mundësin, do thotë, të i kalimit të këti, të kësaj fjare që ndështë nuk është të pranueshme as për neve, as për bashkësitë tjera fetare. Duhet të ka një vullnet politik të mirë për të riformuluar e pjesë ku ju vjen. Besoj që po, kemi hasur në mirë kuptimin e gjithve dhe besoj që do të kalojmë edhe këtë. Mirë po, kryesor është ne të debatojmë edhe të lezojmë edhe të komunikojmë drejt me njerë tjetën e jo për mes... Ndështë të bë pak e madhe, më madhe është dash të bëj rëndësia ligje që të kufizoj zhurma, që ka shumë zhurma të panevojshme në qytet nga burime. Mirë, jemi prapë të çështjet e legjislacionit sot që lidhen me fetë, është miratuar së fundi, në fakt në qeveri është kjo nismë për të miratuar një ligjë që do të ndaloj shkuarjen e luftëtarve në vendës si Siria dhe tjera, sigurisht keni dëgjuar për këtë nismë, dhe tani Maqedonia. Unë kam lezuar. Po ndjek një model në gjashëm. Bashkësia e Islame nuk e kemi parë që ka dalë me një qëndrim zyrtar, në fakt, por në fakt çfarë disponimi keni ju ndaj një nismë? Një flasë për këtë draft ligjë, për këtë nisë ligjore. Nga që nuk e kemi pasë në dorë, do thotë se është shumë shpejt, është nisu kjo ligjë,
edhe nuk i kemi pas në dorë dhe nuk kemi pas ndonjë qasë ndaj ti mirë, po në parim jemi që të ndalohet shkurëja e trive tanë në ato vende në për kriza ose vatrat krizash që nuk i kemi në atë halë. Sigurisht, do ketë. Ajo çfarë ka qenë dorën tonë, ne kemi ndihmuar ose kemi ftuar gjithmonë që të ndihmojmë se kemi refugjat sirian me prijavë shqiptare që jetojnë në Kosovë. Ka qenë, do thotë, ideja jonë dhe kemi ndihmuar dhe ndihmojmë dhe kemi kërkuar donacione që ndihmojnë të dalin në ndihmë atyre shqiptarëve që janë kthyer në tokat e stërgjyshura të tyre, të ndalin atyre në ndihmë. Do thotë, sprova jonë në këtë rast është që të ndihmojmë ata që kanë ardhur këtu dhe jo të shkojmë aty. Dhe një pyetje të fundit që lidhet në fakt me një projekt ambicioz të Bashkisë Islame për xhamin në Prishtinë, për të ndërtuar atë, ishin shpalosur edhe projekte konkrete, ku jeni aktualisht? Momentalisht tani është duke u punuar në projektin detar, po punohet akoma, sapo të përfundojmë atë, ne sigurisht se do të sqarojmë edhe opinionin edhe do procedojmë edhe në komunën e Prishtinës për të marrë leje për katse për atë. Do ta bëni një xhami me leje. Pa tjetër, po të gjitha xhamit janë me lirë. Ka shumë nevoja dhe për xhamit tjera, në fakt, sepse shumë e vërtet, shumë e vërtet, që janë për jashtë që fare. Se kemi edhe lagje të tëra që nuk kanë fare xhami, edhe dikush në qofë se duhet fare, duhet vi bazem nga skaj Prishtinës në qender për të kryer një falje, kështu që do t'i ofrojmë edhe aty mundësi për të kryer obligimet e tyre fetare. Unë të falenderoj shumë që ishëm mysafir programit tonë për të folur për të çështje që lidhen më shumë me aspektin legislativ që lidhen me faleminderit për ftesën, suksesën Bashkisë. Ishte një intervistë me Vedat Saidin, këshilltar në kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës. Qëndroni edhe më tutje me programin tonë.